është zyrtare, konfirmohen dy persona me koronavirus në Britani, janë pjestar të së njëtës familje. Dy persona janë diagnostikuar me koronavirus në Britani në madhe. Të diagnostikuarit janë pjestar të së njëtës familje dhe janë personat e parë në Britani, të cilët janë konfirmuar si bartës pozitiv të këti virusi, i cili nisi të përhapej në fillim të vitit. Një profesor në Britani ka konfirmuar se testet janë pozitive, si pas ti, pacientët po marin kujdesin e nevojshëm shëndetsor në spital, nda e tyre po përdoren metoda të posaqme për të mbajtur nën kontrol infekcioni dhe të parandalojnë për hapjen e mëtejshme. Ata janë izoluar dhe nuk janë lënë të kontaktojnë me personat të tjerë për të shmangur infektimin masiv. Mjeku bën me dje se Britania e madhe është e përgatitur për këto raste dhe di si të përgjigjet në mënyrë të menjëhershme, një hershme. Ndërka që numri personave që kam vdekur nga koronavirusin në të gjithë botën ka shkuar në 213. Ndërsa mirat të tjerë dyshojë të jenë infektuar, virusi është përhapur në të gjithë kinën dhe të pakton në 18 vënde në nivel global, ku janë shënuar dhe rastet e para.